apo erë. 2 vjet pas vrasjes së Dritan Prroji, pastorit dhe shërbyesit të Kishës Ungjillore në Shkodër, për motive gjakmarrjeje, Alianca për jetën, një grup organizatash joqeveritare, organizuan një konferencë homazh ndaj viktimave të gjakmarrjes. Elona Prroji, bashkëshortja e pastor Dritanit, në fjalën përpara të pranishmëve, theksoi se lufta nuk është ndaj njerëzve që vrasin në emër të gjakmarrjes, por ndaj këtij fenomeni mesjetar që po rrëmbën çdo ditë jetë të pafajshmish. Lufta jonë është e gjallë dhe e pareshtur. Është e palëkundur, edhe pse ka shurdëri ndaj njerëzve që mohojnë ekzistencën tonë. Le të qëndrojmë me krahët tanë të hapur për të luftuar dhe për të luftuar kundër gjakmarrjes. Ndërkohë arqipeshvi i diocezës në Shkodër, im zot Angelo Masafra, dekretin e kishës për besimin e të drejtë kanonike të kishës katolike, e quajti si një shpullë ndaj gjakmarrjes, por edhe vrasjes që ka marrë hapa galopant vitet e fundit. Kërkoj me këmëngullje dënimin me burgime për jetëshëm, me qenërishti përsa përket gjakëmarjes, bollë, themi, kemi forë, kemi bërë këta, por nuk dëgjohet të zëri i Zotit, i ndërgjegjës, i të mirës. Kjo konferencë kujtoj Dritanin, Marien dhe shumë të pafajshëm të tjerë, që ekzekutuan në emër të gjakmarrjes, një fenomen ishtë përfituruar dhe i keshë përdorur ndaj njerëzve tashmë në emër të kanunit. Nga të dhëna që u publikua në këtë konferencë, vetëm 22 vitet e fundit ka ndodhur mbi 52.000 vrasje. Rreth 1.200 persona janë të ngujuar, mes të cilëve rreth 130 fëmijë, çka i jep dimensione të rënda dhe të jashtëzakonshme kornizës kanunore të fenomenit të gjakmarrjes. Ky fenomen ka një shtrirje pothuajse në të gjithë Shqipërinë, por më të prekurit nga gjakmarrja tashmë janë qarku i Shkodrës, Kuksit, Tiranës, Lezhës.